mbrëma, si çdo mbrëmje do ndajmë edhe sot 25 minuta së bashku. Kam kënaqësinë të kem sonte në studion e Channel One pikërisht deputetin e Partisë Demokratike, zotin Gert Bogdani. Me mbrëma mirëserdhët dhe urime për vitin 2015, jo vetëm në politikë, po edhe në familje, zotin Bogdani. Faleminderit, mirë se u gjeta dhe ju urime dhe një vit sa më i mbar, dhe jo vetëm juve, por edhe televizionistëve dhe ndjekësve të Channel One. Faleminderit, zotin Bogdani. Në fakt është normale, një vit i ri, një sfidë e re politike, kemi zgjedhjet lokale, kush është sfida e opozitës për këtë vit 2015? Kam përshtypjen që sfidat janë po të njëjtat dhe sfidat janë ato të cilat qytetarët shqiptar kanë çdo ditë, me të cilat përballen çdo ditë, me të cilat e mbyllën vitin 2014 dhe me të cilat viti i ri 2015 i gjetin. Në radhë të parë ekonomia, që është një sfidë shumë e vështirë dhe është diçka që po e vështirëson jetën çdo familje shqiptare sot në këto ditë që flasim. Diçka që bëri fundin e vitit 2014 një nga vitet më të vështira, kam përshtypjen, dhe më të zymta të këtyre 23-24 viteve të fundit. Pa diskutim siguria dhe krimi, jo më larg se mbrëm në momentin që ditën që ministri i brendshëm zgjodhi të fliste dhe të komplimentonte çunat në darkë, Tirana u përgjak dhe u mbyll, dhe lajmet e ditës u mbyllën me atentate të stilit mafioz, atentate shumë sofistikuara dhe shumë të mirë organizuara. Sfida janë faturat në fund muajit që do paguajnë qytetarët shqiptar, taksat e larta që do të paguajnë tashmë të gjithë qytetarët, por dhe biznesi, dhe pa diskutim një qeveri që nuk e ka mendjen të mbajë ato premtime që i ka bërë. Kjo është zgjedhja e vet dhe ne si opozitë kemi për detyrë që ta denoncojmë, por një qeveri që nuk mendon më për qytetarët, por mendon vetëm për qeveritarët. Dikur zoti Rama i quante obortar ministrat e qeverisë kaluar, por kam përshtypjen që sot i ka bërë obortarët e tij. Zotë Bogdani, ju thatë rritja e krimit, rritja e çmimit të energjisë elektrike, rritja e taksave, që janë sfidat tuaja. Në fakt duhet të jenë sfidat e qeverisë. Çfarë do të bëjë opozita për t'i kërkuar qeverisë që në fakt nuk besoj se do të ketë kthim mbrapa. Mund të ketë reflektim ose mund të ketë një ndërhyrje ndoshta edhe për atë që opozita ka thënë, por edhe analistët e komentojnë si të tillë orientimi i policisë duke u marrë me ndërtimet pa leje, duke u marrë me prerjen e lidhjeve paligjshme të energjisë elektrike dhe ndoshta lënia pak sipas dore e situatës së krimit. Çfarë do bëni me çmimet? Si ta detyroni qeverinë kur miratimi i buxhetit për vitin 2015 i ka të parashikuara kështu siç janë dhe kështu siç kanë hyrë fuqi në 1 janar të këtij viti? Opozita ka për detyrë që të ngrejë zërin dhe të flasë për interesat e qytetarëve shqiptar dhe aty ku interesat e qytetarëve shqiptar synohen. Në rastin e buxhetit ka për detyrë të paraqesë amendamente në kuvend siç ka bërë më parë, por që pa diskutim bien gjithmonë vesh shurdhër pak nga kjo majorancë që kanë përshtypjen janë erur, i ka sytë errësuar nga numrat që ka. Por jo vetëm kaq, kam përshtypjen opozita ka dhe mundësinë që në mbështetje qytetarëve shqiptar dhe me mbështetjen e qytetarëve shqiptar ta detyrojë qeverinë që të bëjë hapa mbrapa. Dhe këtu kanë parasysh protestat qytetarët për armët kimike, që nuk ishin protestat organizuara nga Partia Demokratike apo opozita, ishin protestat mirëfillta qytetarëve, por që detyruan kryeministin të tërhiqej dhe të bënte një hap mbrapa nga një vendim shumë i rëndësishëm për cilin ai kishte thënë një herë po. Do të ketë protestat organizuara nga opozita. Do të ketë protesta, nëse situata vazhdon të jetë e tillë, nëse ekonomia vazhdon të rënohet, nëse ky kryeministër nuk dëgjon zërin e arsyes, pra për të mos rritur taksat ose për të ulur përsëri taksat apo çmimin e energjisë elektrike, e gjitha me radhë, kam përshtypjen zëri më i fortë është zëri i qytetarëve, dhe kur ky është i bashkuar është një zë që e detyron zotin Rama ta dëgjojë, ashtu sikur se bëri 2 vjet më parë me armët kimike. Ndërsa një korrigjim vetëm ka ajo që thatë që policia është e zënë me ndërtimet pa leje. Jo, thash ndoshta vendimi për të orientuar në veprime si në prishje ndërtimet pa leje dhe aksionet për energjinë, ndoshta ka qenë një vendim i gabuar, sepse policia është orientuar duke u marrë me këto dy aksione dhe ndërkohë situata e krimit e tretë. Shtoja vetëm diçka, domethënë në këtë sens thash nuk do isha plotësisht dakord, jo vetëm ndërtime pa leje, por dhe ndërtime me leje. Pra policia shkon dhe prish ndërtime me leje dhe jo vetëm në e angazhuar në prerjen e lidhjeve të paligjshme të energjisë, por policia është angazhuar në vendosje dhe në e gjoban në mënyrë të përditshme ndaj qytetarëve shqiptar, gjoba që nuk ekzistojnë, gjoba që nuk janë,
Gjoba që të pa drejtë, gjoba parkimi, gjoba semaforës të kujt, gjoba shpejtësie, gjoba që nuk ekzistojnë funditës, si kanë rënduar qytetarët shqiptar mënyrë të pafund me gjoba. Nëse kaloni në rrugët kryesore të Tiranës, kanë nisur prapë ky vazhdon, nuk ka ndaluar asnjëherë. Nëse kaloni sot që flasin në rrugën Myslimshyri apo në rrugë tek bllok apo në rrugë që janë të mbi populluara të Tiranës, shef nga 5-6 policë duke prerë fleta gjobësh, ndërkohë që kriminalët dhe krimi lulzojnë nëpër pjesën tjetër të qytetit. Kjo pjesë tash që nuk isha plotësisht dakord, pra doja të shtoja edhe këtë element. Policia është fokusuar totalisht nga rendi dhe siguria dhe merret me qytetarin e thjesht, merret me qytetarin e pambrojtur, ndërkohë që kriminalët bën qef. Zot Bogdani, megjithatë, a bien dakord që si me ndërtimet, ju thoni dhe ndoshta me drejtë sepse ka pasur denoncime nga qytetarët që janë prishur pa paralajmërim, ka shkuar sot i nuku dhe ka thënë sot do ta prishim, duhet dini për jashtë. Pra ka dhe raste të ndërtimeve me leje. Po a ndajmë të njëjtin qëndrim që ka pasur dhe vjen të ketë një kaos të ndërtimeve pa leje theksoj edhe një herë që duhet të ishte ndërhyrë me kohë dhe andajm po të njëjtin qëndrim që duhej patjetër të kishte një aksion. Ndoshta jo në këtë formë dhe ndoshta jo kaq drastik me arrestime, me futje në burg, përsa i përket prerjeve të palishme të energjisë elektrike apo pagesave të ulta të saj. Qytetarë që e shpenzojnë, që ngrohen nga mëngjesi deri në darkë me energji elektrike, ndërkohë që të tjerët punojnë nga mëngjesi deri në darkë dhe shkojnë e paguajnë. Kategoria tjetër nuk e paguan. Ndërkohë, ke kategoria tjetër që nuk e paguan janë të bizneset që pasurohen nga mëngjesi deri në darkë dhe përsëri nuk e paguajnë energjinë elektrike. Po që nuk filluan të mos e paguajnë tani apo jo? Kanë qenë në këtë situatë edhe gjatë kohës që keni qenë ju në pushtet? Kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë. Dhe ka që nga shtatori që qeveria ka filluar këtë aksion dhe këto ka një numër të madhë të konsiderushëm biznesesh, apo njerëzish pranë bizneset, apo njerëzish pranë politikës që nuk vazhdojnë të paguajnë energjinë elektrike. Nuk është problemi tek aksionin vetë vete. Ne si Parti Demokratikë kemi thënë që nuk kemi në asë që mënyrë për të mbështetur palishmërinë, në qëfar dëlloj forme që ajo të egzistoj, apo në qëfar dëlloj forme që ajo të veproj. Problemi është që gjëra duhet bërë barabartë për të gjithë. Dhe jo për njërin po dhe për tjetërin jo. Jo për qytetarin e varfër po dhe për biznesmenin e pasur jo. Jo për ndërtimet me paleje dhe ndërtimet me leje. Është e vërtet që në Shqipëri ka pasur një kaos të ndërtime paleje në 23 vitet e fundit. Tirana më shumë se çdo qytet tjetër, po mos harrojmë që këto 11 vite të shkuara, heqim 2 vitet, 3 vitet e zotit Basha si kryetar bashkie, kryetari bashkisë Tiranës ka qenë zoti Rama. Ky kryeministër që thot sot po mundohet t'i prish, që sot nxjerr fotografi, mbaj mend një fotografi nga lagja ime e vjetër, nga zona ime e vjetër elektorale, njësia 10 në Tiranë, rruga Mine Peza, ku thoshte u gjet busti i Mine Pezës brenda në lokal. Por ai lokal dhe e nxjerrte këtë si një risi, pra si një rilindje të bustit të heroinës Mine Peza, të cilën e kishte prishur tashmë i nuku, dhe e nxjerr si një risi, ndërkohë që ai lokal ishte ndërtuar që në kohën e zotit Rama kryetar bashkie. Pra ideja është ose ajo që duhet të them është fakti që nuk i takon zotit Rama dalit të bëjë të ndershmi, ndërkohë që është ai që i ka lejuar ndërtimet pa leje mbi të gjitha në Tiranë. Por problemi nuk është këtu. Problemi është që gjërat po bëhen në mënyrë të palishme, siç e thatë ju, vinë sot për sot, sot për nesër, i thonë qytetarëve dini për jashtë, apo në disa raste ja prishin dhe me rroba apo mallra brenda, pa i lënë kohët, i largojnë dhe mbi gjitha nuk lënë një fletë zyrtare, me cilën qytetarët mund të shkojnë në gjykatë dhe të bëjnë ankesën e tyre. Dhe të gjitha këto veprime janë veprime që janë në shkelje me ligjin. Dhe të gjitha këto veprime kanë përshtyen janë veprime të cilat këto njerëz i bëjnë do të përballen taksa paguesve, se nëse ai qytetar që është prishur banesa do të shpërblet, do të paguani ju, do të fitojë të paguajë çdo qytetar tjetër. Pa diskutim që po, dhe ky është problemi sot. Pra nuk se shpesh përballem me diskutimin që është duke bërë shtet ose po vendos ligjin. Jo, nuk është vendosja e ligjit një ligj i çrregullt dhe i padrejtë. Për njërin po, për tjetrin jo. Për atë të nënës po, për atë të njerëkës jo. Për të varfrin po, për biznesmenin pranë partisë apo pranë deputetit apo pranë ministrit apo kryeministrit. Jo, ligji duhet të jetë i barabartë për gjithë dhe fryma duhet të jetë e tillë. Dhe pikërisht zoti Rama nuk është duke bërë, është larg të qenit duke bërë. Ka një paravendosje se kur do të nisin protestat, zoti Bogdani? Kam përshtypjen që protestat në javët të vijim do të jenë prezente në
qytete ndryshme të Shqipërisë dhe pa diskutim në Tiranë, është, siç e thash, gjithmonë në mbështetjet në interesat e qytetarëve shqiptarë dhe aty ku qytetarët duan të mbështesin Partinë Demokratike dhe shohin që është e nevojshme ta mbështesin në protesta, kam përshtypjen që do të kemi të njëjtat pjesëmarrje apo masivitete si në protestën e 22 nëntorit. Kam përshtypjen që sa më shumë kohë kalon, aq më vështirë bëhet jeta për qytetarët shqiptar në këtë qeverisje dhe në këtë kryeministër. Besoj që fundi i muajit do të jetë akoma më i vështirë për të gjithë qytetarët, sepse në fund të muajit hyn në fuqi kanë hyrë fuqin 1 janar, për në fund muajt do të vinë faturat e para të energjisë elektrike. Ku dhe njëherë, unë duat e theksoj, kam përshtypjen që askush nuk e ka diskutuar këtë deri më sot, që ndryshimet në çmimin e energjisë shkojnë në dëm të qytetarëve të cilët kanë vështirësi ekonomike. Pavarësisht se çfarë zoti Rama thotë që do të kompensohen me ndihmën ekonomike, apo familjen nevojë do të kompensohen, është një skemë që komplikohet shumë dhe ka gjithmonë vend për abuzim dhe korrupsion. Dhe janë pikërisht ato qytetarë që do ta vuajnë rritjen e çmimit të energjisë. Ndërsa qytetarë si zoti Rama kanë përshtypjen që përfitojnë nga ndryshimi i çmimit të energjisë. Në qoftë se do keni mundësinë, ju apo ndonjë gazetar i Channel One, sepse asnjë gazetar deri tani nuk e ka pyetur, të pyesi kryeministrin se sa do paguajë në fund janari, do paguajë më pak apo më shumë se sa në dhjetor. Megjithëse tashmë kryeministri ka thënë do paguajmë më pak, po ajo që do ta tregoj do të jetë pikërisht ajo që thatë ju, fatura që të shkojë qytetarëve, domos atyre që konsumojnë pak energji dhe nuk e kapin atë fashë në cila pikërisht baza e cilës u hoq fare me vendimin që ka hyrë në fuqi 1 janar. Dhe ky është një padrejtësi që kryeministri ja ka bërë qytetarëve shqiptar duke i mashtruar, sepse në fushatën elektorale tha që unë do heq të vëshën për energjinë. Pra që shqiptarët paguajnë më pak energji se që kanë paguar sot. Ka thënë që do lecojë 95% shqiptarëve nga taksat, ndërkohë që i ka ngarkuar të gjithë me tatimin e fitimit të shtuar tashmë, që gjithë se cili paguan jo më 10%, po 15% për çfarë do lloj shpërblimi, qoftë edhe në rrogën e vet, me rritjen e çmimit të energjisë, me rritjen e çmimit të naftës ose taksës që vendos qeveria me çmimin e naftës, rrjedhimisht zinxhir rriten të gjitha çmimet e tjera. Me largimin e investitorëve tuaj nga vendi, vështirësohet akoma dhe më shumë ekonomia. Kështu që kam përshtypjen në këtë situatë dalja e Partisë Demokratike në protesta është thjesht një bashkim i thirrjes që do kenë qytetarët shqiptarë për Partinë Demokratike për dalin protesta. Pas gjithë që protesta, zoti Bogdani, të paktën atë rezolutën që miratuat në parlament me konsensus në ndryrën ndërkombëtarve, sikur të kishte pasur një 2-3 pika që do të ishin interes qytetarëve që kanë lidhje me çmimin e energjisë elektrike, ndoshta qeveria do të ishte detyruar, siç ra dakord, të vërë në zbatim mendimet e gjykatës kushtetuese që gjithsesi nuk ishte që do apo s'do qeveria, ato janë padiskutueshme. Ose si që ishte vendimi për të bërë një ligj për dekriminalizimin e parlamentit? Kam përshtypjen, kjo është një çështje që nuk mund të vendosej në rezolut, dhe nëse protestat zgjidhin apo jo çështje, kam përshtypjen, si që thashtë dhe pak më parë, e përmenda pak më parë, protesta e armëve kimike të regoj që edhe mund të zgjidhin çështje. Kur zëri i çdo qytetari shqiptar, pa dallim bindje është majta apo djatha, është i bashkuar, zgjidhja vjen gjithmonë. Dhe këto rëndesa dhe këto barra të rënda në ekonominë e familje shqiptare nuk do t'i vuajnë thjesht votuesit të djathtë, po do t'i vuajnë të gjithë qytetarët shqiptarë, qofshin këto votues të djathtë apo votues të majtë. 22 nëntori ishte një protestë ku kishte nga të gjithë ku kishte përfaqësuar të gjithë bindjeve politike. Vërtet një protestë e thirrur nga Partia Demokratike dhe kryesisht me mbështetjes së Partisë Demokratike, por un pasha ditë në shesh me dhjetra apo qindra qytetarë që nuk janë ose pak në ato që njohu, nuk janë votues të Partisë Demokratike. Pra, kishte qytetarë shqiptarë që dinin protestonin për të drejtën e tyre. Ndërsa për sa i përket rezolutës, për mendimin tim pika më e rëndësishme që është ato rezolutë dhe që është drejt për drejtë shërbim qytetarëve shqiptar, është pikërisht dekriminalizimi i parlamentit. Sepse për sa kohë ke një parlament të kriminalizuar, për sa kohë ke një kryeministër të kapur deri diku nga krimi i organizuar apo nga kriminal të ndryshëm, ky kryeministër asnjëherë nuk do të veprojë në të mirë qytetarëve të vet, do të veprojë në mënyrë. Ky ligj do ketë fuqi prapaveprues, pra do detyroj nëse do të gjenden në hapësirat ligjore, po. Po kjo është për të parë, po si do të qoftë testi i parë dhe testi më i rëndësishëm për vullnetin dhe aplikimin e këtij ligji do të ishin zgjedhjet lokale, sepse nuk është vetëm kriminalizimi i parlamentit, por është dhe kriminalizimi i pushtetit lokal,
Kemi disa raste, sot kryetar bashkish apo komunash aktual që janë hyrë në këtë kategori dhe që besoj nuk do të ishin më të kandidaturat mundshme në zjet e arshme në qeshor, por gjithashtu dhe administratën publike, pra nuk kemi të bëjmë vetëm e parlamentin, pra janë disa nivellet dhe disa shtresa të rëndësishme të administratës apo sektorit publik në tërsi të cilat janë të kapura. Dhe kërë një kryeministër është para një faktit tjil, ose e ka sjell vetën dhe ka para një faktit tjil, ose e ka promovuar një faktit tjil, një kryeministër nuk mund të punoj dot për qytetarin e ndershëm shqiptar, do të punoj pa diskutim për interesat e këtyre njerëzve që i ka të besuar, që i ka dhënë funksione dhe që mendon që i japin vota në fund ditës apo interesat të tjerë. Me këtë të zotë Bogdani, paralelisht me këtë, zgjedhjet lokale janë shumë afër dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por edhe rekomandimet që ka bërë Subej Odiri në zgjedhjet e kaluara, bëjnë emergjente ndryshime në kodin zgjedhor. A ka Partia Demokratike gati amendime për t'i paraqitur kuvendit? A do të bëhet pjesë e këtyre ndryshime në kodin zgjedhor që do t'i duhen këtyre zgjedhjeve lokale? Rezoluta e miratuar në kuvendin e Shqipërisë në fund vitit 2014 është garanton këtë si një nga pikat e saj. Duhet për vendimet rëndësishme, duhet konsensus. Ka qenë gjithmonë praktik në Shqipëri që ndryshimet në kodin zgjedhor kanë qenë gjithmonë bipartizane. Gjitha palët kanë pas zërin e tyre dhe kanë thënë fjalën e tyre. Kjo majorancë, se që thash pak më parë, e rësuar nga shumica e numra në parlament dhe me vetë knajsi kam përshtypjen e ka prishur këtë traditë dhe prandaj një nga pikat e rezolutës ishte dhe kjo. E keni pranuar për këtë ndjesën që Kryeministri Rama ka bërë në fjalimin e fundit që ka mbajtur pikërisht në 31 dhjetor? Ka thënë mund të ishin treguar pak më tolerant me opozitën? Ka një libër, kështu foli Zarathustra. Zoti Rama, para 23 qershorit i premtoi qytetarëve shqiptarë shëndetësi falas. Dhe qytetarët pan një video skandaloze para disa ditësh ndodhur në QSUT. U premtoi legalizim falas, i tha edhe sigurisht Enver Hoxha të ngrihet nga varri, asnjë s'ka për t'ia prek shtëpia. Dhe sot po prish jo vetëm shtëpia pa leje, por edhe shtëpia me leje. Po hedh në erë mundin e djersën e shumë viteve qytetarë shqiptarë. U premtoi ullje taksa, si që tash, për 95% qytetarëve shqiptarë, pra rrëdhimisht ullje të çmimesh, ndërko që sot ja ka rritur taksa dhe ja ka rritur çmimet. Pra zoti Rama, qëfar nuk premtoj dhe qëfar nuk gënjev. Pra nuk është i besueshëm, edhe me këtë ndjesë. Nuk është i besueshëm, zoti Rama, dhe me këtë ndjesë, pa diskutim që jo. Me gjitha të më mirë flasin veprat, se sa fjalët, dhe muaj dhe javët në vijim do të kenë mundësin për ta vërtetuar a ka pas realin ndjesën apo jo, sepse reforma zgjedhore është diçka që duhet bërë në bashkëpunim e gjitha palët, duhet ketë gjithë përfshirje dhe implementimet e rekomandimet ose bejo diri duhet kenë pa diskutim gjithë përfshirje. Kështu që këto janë gjëra që ka mundësi për të testuar, po kam bindin që zoti Rama siç nuk ka qenë i drejt me ato 1 milion votuesit e vetë siç para pëlqen të i quaj 1 milion shuplakat, kam përshtypjen nuk është i drejtë me pjesën tjetër shqiptarëve përfshirë këtu dhe opozitën. A do t'jenë zgjedhjet lokale, zoti Bogdani, një lloj testi për këto 1 milion shuplaka që sipas zotit Rama opozita mori ose djathta mori në këto zgjedhje? Unë kam përshtypjen që për të testuar qeverinë dhe gjithë reformat e saj apo rritjen e taksave, çmimin e energjisë elektrike. Në qoftë se qytetarët shqiptarë janë të ndjeshëm për familjen e tyre, për ekonominë e tyre, për kushtet e jetesës së tyre në radhë parë dhe pastaj për bindjet politike në radhë të dytë, pra qoftë se militantizmin e kanë në plan të dytë, dhe nuk ka nga ato skena siç kemi parë para shumë viteve që thoshte aman dhe bardo han vetëm ju dy mos uzini. Kam përshtypjen ka qenë një militante në Berat. Në qoftë se e kemi kaluar këtë fazë të primitivizmit, do ta quaj unë, politik, jam i sigur që ato 1 milion shuplaka, zoti Rama do i kthejë në 1 milion shkelma, sepse kështu se si e ka rënduar jetën qytetarëve shqiptarë, kështu se si sillet me qytetarët shqiptarë, kështu se si e ka bërë policinë gogol apo burgun kryefjalë të çdo bisede të sotshme për qytetarët shqiptarë, kam përshtypjen që qytetarët e kanë mundësinë që ta paguajnë mbrapsh një herë në 4 vjet apo një herë në 2 vjet në rastin kur ka zgjedhje lokale. Kështu që në qesor në zgjedhjet lokale kanë mundësinë që t'i tregojnë a ka qenë duke vepruar drejt apo jo. Nëse ka qenë duke vepruar drejt, atëherë është
e kanë dorë vetë qytetarët shqiptarë, qose duan një sjellje të tillë të vazhdojë. Pra nuk bëhet fjalë që opozita ti bojkotoi këtë zgjedhje apo jo? Kjo është për të diskutuar, ka një vendim politik për të marrë, por është herët për të folur. Po për kandidaturat, pavarësisht se nuk ka një vendim për çështjen e zgjedhjeve, janë duke diskutuar forumet për nëse diskutimi për zgjedhjet është herët, diskutimi për kandidaturat është akoma edhe më herët. Zgjedhjet vijnë shumë shpejt zoti Bogdani dhe neve i mësuar ti bëjmë gjithmonë gjërat në momentin e fundit, nuk flas për partin, po qoftë edhe për ndryshimet që duhen bërë në kodin zgjedhor. Po për sa i përket reformës në drejtësi, është një nga reformat ka shumë të diskutuara, të premtuara, por mbi të gjitha të kërkuara kësaj here edhe nga Brukseli. Për mendimin tim nuk është thjesht një reformë e kërkuar me ngulm nga Brukseli. Për mendimin tim është një reformë e kërkuar me ngulm nga çdo qytetar shqiptar që ka pasur rastin dhe ka pasur fatkeqësinë, do të thoja unë, dhe jo fatin e mirë që të përballet me dyert e gjykatave. Ku shpeshherë drejtësia nuk shkon ke i drejti, por shpeshherë drejtësia shkon ke ai që ka mikun më të fortë apo që ka që paguan më shumë. Këtu në mënyrë absolute, jo duke përgjithësuar, sepse jo të gjithë gjyqtarët janë të korruptuar, jo të gjithë punonjësit e sistemit drejtësisë janë të korruptuar, por disa mollë kalbura kalbin gjithë shportën. Kështu që damkën e merr i gjithë sistemi. Pra reforma është e domosdoshme jo thjesht si një kriter i kërkuar nga Brukseli, por reforma është e domosdoshme për një mbarvajtje më të mirë të jetës së qytetarëve shqiptar. Por sidoqoftë është një reformë që duhet bërë me konsensusin e gjitha palëve politike. Nëse bëhet vetëm në një anë, në një drejtim, asnjëherë s'ka për të pranuar si reformë, dhe asnjëherë s'ka për qenë reformë e drejtë. Ndryshimet e deri tanishme që zoti Rama dhe zoti Meta kanë bërë në disa ligje, sidomos tek ndërhyrjet që i bëjnë gjyqtarëve në zgjedhjet e stafeve të tyre, janë ndërhyrje të drejtë për drejta të pushtetit ekzekutiv në pushtetin gjyqësor. Pra humbin ato pikat e balancës së sistemit. Nuk janë pjesë e një reforme në tërsi, janë thjesht modifikime për të kapur sistemin. KLD-ja në këtë rast, apo këto ndërhyrje në stafet dhe në përfaqësuese e gjyqtarëve, shkolla magjistraturës nga ana tjetër, pra janë tentativa që kjo dyshe që qeverisë sot Shqipërinë, kjo majorancë, të kapi edhe këtë sistem që ka lënë pa kapur, sepse gjitha tjerat me radhë, institucionet e pavarura, i ka tashmë zoti Bogdani, ligjin të tjilë që të mos ketë mundësi as kush të kapë, sepse dhe gjatë kohës ishtë të në qeveri, opozita akuzonte që edhe ju e kishit kapur pushtetin e gjyqësorit, pushtetin e drejtësisë, prokurorin, bëjnë që të mos jetë fare ndikueshëm nga politika dhe absolutisht, po ka një ndryshim, shumë të madh. Nëse opozita atëherë akuzonte, kjo opozita atëherë është me sot majorancë, kjo po vepron. Në gjatë qeverisës së Partisë Demokratike nuk ka pasur asnjë ndërprerje të mandati të institucioneve të pavarura për gjysmë. Nuk ka pasur sulme, ka pasur mungesë marrëdhënies pozitive, ka pasur sulme publike apo sulme jo publike, por asnjëherë nuk ka pasur një ndërprerje mandati për gjysmë. Ndërkohë që kjo majorancë pak a shumë të gjitha institucionet pavarura lë këtu për jashtë vetëm prokurorin e përgjithshëm, të gjithë i ka ndërprerë në mes dhe të gjithë i ka zëvendësuar, duke shkelur ligjin në mënyrë të padrejtë. Pra kjo është një kapje e drejtë për drejtë. Pra janë veprime të drejtë për drejta dhe shumë të dënueshme. Por pa diskutim që sistemi dhe ndryshimi i sistemit drejtësisë duhet të jetë i tillë që politika mos ta ketë lehtë të fusi duart. Problemi është nëse kjo gjë nuk bëhet me gjitha palet dhe gjithë faktorët që janë të rëndësishëm të sistem, pra jo vetëm partitë politike, sepse nuk duhet jetë një produkt vetëm i partive politike apo vetëm i politikës, në qofë se nuk ka një gjithë përshirje të palve dhe gjithë faktorëve të interesit, atëherë nuk do ketë një produkt të tilë si që thoni jo, si që duhet ishe në të mirë qytetarëshit. Zëtë Bogdani, unë falenderoj shumë që ishtë të në falenderoj juve. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, intervistën me zotin Bogdani, e ndiqni sërish nesër në 12:30 ritransmetim. Bashkë do të jemi nesër në mbrëmje, uroj një mbrëmje të mirë.